Pra ju rrezikoni dhe dënoheni nga... Po, e shve çfarë bëjnë nga komuna, nga bashkia. Po jo, ka kaluar vepër penale për atë murin atje poshtë. Po, atje dhe për këtë, po. Ndërkohë që unë kam bërë kërkesë, mund të bëni dhe burg për këtë murin. Po, patjetër. Po mirë, kërkesat, keni letra që provonin që ju keni bërë kërkesa në njësinë administrative? E kam në Proptish kërkesën, po, e kam dorëzuar atje. Çfarë ju kanë thënë? Pse ja u kanë refuzuar? Nuk e dim, pse kam pyetur këtë ose ka paguar ky ose më tjetër, po. Ose kam paguar që mos u jep lejen. Nuk e di, punë e tyre. Se duhet mendojmë se kanë paguar dhe pse mos mendojmë se ju po cënoni një rrugë kaluese ekzistuese. Domethënë, keni kërkuar këtë sqarim me shkrim? E kam kërkuar edhe kam thënë rrugë nuk e zë, siç ka qenë murin e vjetër do ta bëj të ri edhe një herë. Se çka tjetër, ti ke pravullit të shpyet që gjithë që i kanë trethuar me fortë me gjitha. Po. Si do ta bëjmë tash? Mur me gur, pa vëlli, pa themel. Bëhet muri. Ka që vështirë është të flasësh me komshiun për ta zgjidhur. Po çfarë ti them? Për çfarë ti them? Unë si kam bërë asnjë gjë, si kam vjedhur, si kam zatuar vendin e tij, vendin tim. Tash të marr dorë unë tash për vendin e tij çfarë do bëj unë në shpëtime. Kur ai çfarë bën në shpëtime të tija nuk më pyet mua. Çfarë kërkoni sot? Unë sot dua që të më japin lejen të bëj avllim të më paguajnë murin siç është e shef ti gjendjen time.